një pjesë të premtimeve të tij, të cilët janë diskutuar shumë në media, diskutojnë shumë mes qytetarëve, transporti publik falas nën kalimit e sheshes Skënderbej, 30% e hapësirave për parkim do të jenë falas e një sër premtimesh të tjera. Mendoni se ngjisin ndikojnë tek qytetarit tek ajo shtresa e varfër e qytetarëve të Tiranës premtime të tilla? Tash Belin Kulliçi ka dy probleme. E para se përfaqëson një koalicion i cili i përket të shkuarës edhe automatikisht izolon Shqipërinë, edhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe nga Europa. E dyta, unë Belin Kulliçin e kam pasur edhe në parlament si deputet. Dhe nuk kam parë ndonjë qasje të llojit për të thënë që po ne duhet ju japim falas, qoftë edhe me diskutimet, qoftë edhe me ndonjë iniciativë. Ka qenë aty, secili deputet ka mundësinë që të ndërmarrë një iniciativë legislative, i ka në dorë mekanizmat. Nëse do donte të bënte diçka falas për qytetarët. Sot ai është kandidat, për mua në konsiderat e mia e di që nuk do fitoj, dhe tenton me premtime të cilat nuk kanë asnjë lloj logjike, ku mbase thot mundet të ngjisi tek dikush ky lloj premtimi. Kështu që një person që nuk ka çfarë të humbi, mund të premtoj edhe ta sjell hënën këtu në tokë. Çështja është që un besoj që qytetarët janë bërë, nuk mund të them më të mençur, por i shikojnë gjërat shumë më qartë dhe e kuptojnë që falas nuk ka asnjë gjë. Për sa kohë që në çdo vend të botës, edhe pjesa e transportit publik apo elemente të tjerë nuk mund të jenë falas, dhe nuk ka falas. Nëse ka incentiva, disa vende të cilat nuk kanë asnjë vend. Luksemburgu, po Luksemburgu është shumë larg me Shqipërinë. Ashtu siç mund të jetë më shumë larg me disa vende të Bashkimit Evropian për sa i përket zhvillimit ekonomik. Por duhet të theksojmë që pjesa e transportit apo çfarë do lloj incentivimi që bëhet, edhe sot nga Bashkia e Tiranës bëhet një incentivim, ku studentët e kanë falas, ku pensionistët e kanë me një gjysmë pagese, ku shtresat në nevojë po gjithashtu e kanë me një incentivim financiar, ku realisht edhe çdo qytetar nuk është se paguan realisht atë faturën me të njëjtën sasi lekësh që në fakt kushton. Që do thotë ka një incentivim, ka një subvencionim nga pjesa e Bashkisë Tiranës, jo vetëm për transportin publik, por dhe për një sër shërbimesh të tjera. Se është vërtet që ka taksa të ndryshme, por këto taksa asnjëherë nuk kanë një shpenzim apo të jetë një relacion i barabartë me atë çfarë kushtojnë. Dhe ashtu siç ishte për pjesën e inflacionit, në fakt që ne na erdhi nga lufta e Rusisë në Ukrainë. Nëse në çdo vend të botës urritën, në çdo vend të Europës po marr, urrit energjia elektrike, shteti shqiptar, qeveria shqiptare vendosi të subvencionoj atë pjesë që do të rritej, ta subvencionoj duke mos rritur çmimin e energjisë elektrike. Por kjo nuk do të thotë që mund ta kesh falas energjinë elektrike. Por këto vijnë nga e shkuara ku mbanim, ku un paktën e mbaj mend që shumica e njerëzve nuk paguanin faturën e energjisë elektrike dhe pastaj kërkonin investime. Por kjo gjë nuk mund të bëhet.